Shoqja e ngushtë e Kiarës qaron deklaratën e saj për nepsin. Kiara Tito duke e cinciti më shumë thashë themet me deklaratën e saj që bëri së fundmi në hapin e Dancing with the Stars fan club, ku Kiara përmendi se I shkon neps nga pjatat që shenë Instagram kur njerëzit I bëjnë tag. E ftuar për të folur për këtë temë ka qenë sot në ftesë në 5 Liesa tha se Kiara si person ka shumë neps gjithmonë dhe deklaratën e saj e bëri në formë shakaje. Kiara edhe pse është shumë elegante ka shumë neps që gjithkohës do të provojë diçka. Njerëzit më njëherë lidhen me shtatzanin meqense po përflitet për këtë gjë. Por aq shumë është shkruar për shtatzanin sa Kiara do kishte lindur një 5 herë deri tani. Nëse do të ishte, do të kishim parë ndonjë bar këto rrëmbulla kosur, ka thënë ajo ndër të tjera.